Do të ketë një perceptim se ka gardë të brëndshme. Jo, vetëm një gjë, kam një pyetje tani më bën dikush se është teknike, ndoshta do pyet zotin Celibashi kur të jetë në studio. Në qoftë se votohet Partia Demokratike dhe po themi Mimi Kodheli. Ja, s'bën ashtu. Cila votë? S'ka mundësi. Jo, është e pavlefshme? Po s'ka ashtu. Po s'ka mundësi ashtu më bë. Pse s'ka mundësi? Pra, syse ti kur ti merresh dy lista, lista për ata të cilën e din se cilat janë e merr një listë partive. Është pavlefshme sepse i bie. Jo, jo, baton dakord, nëse dikush e bën. Ke dy lista. Është pavlefshme. Po se quhet vetëm partia dhe vend votim. Ka përshtypjen që është pavlefshme. Në vend votimi ke dy lista. Një partive politike, pastaj një fletore ku janë të gjithë kandidatët, aty është shkruar Partia Socialiste, Partia Demokratike. Dhe vlen vota e Partisë Socialiste. Kjo vot vlen. Nuk vlen nëse bër gabim te kandidatët. Jo, bën gabim, mund të ketë njerëz që duan të votojnë kandidatin e një partie dhe partinë tjetër. Jo, vetëm numërimi i votave. Po batoni me dy fleta, po ke një partia dhe ke tjetra kandidatët, atëherë është vlefshëm. Një detaj që duhet të pa edhe nga forma. E kemi përvojë. Batoni, kjo ka qenë për shembull voton ne dikur votoj për kryetaren e bashkisë. Voton për kryetaren e bashkisë dhe këshillin bashkiak. Kishte që votonin një parti dhe një kandidat, që do thotë, nëse dikush voton Partinë Demokratike, po themi thash, vetëm ta tregoj si është lista, vetëm ta tregoj si është lista. Në list i ke partit, do me thonë 5-6 sa jënë. Për fund i ke numra, nuk ke emra. Dhe ti rumbullakson partin dhe numrin. Dhe nuk mund të gabosh, për asyse se ti në listën tjetër ke ftyrat të cilët kandidojnë në, për shembull, në listën e Tiranës, dhe shikon, dhe nuk mund tjetë vota e pavlefshme. Se me fytyra i ke, me fotografi? Po, po, se s'ka mund si ndryshe. Ka shëndarë fleta, se nuk e di që është ndarë fleta. Kjo është konfuze, mos u nga trovi. Tani shpjegoj atë që po të shumë. Batoni po thotë të gjë që fleta e votimit është e tillë. Në qoftë se ti ke dhënë votën për partin, ajo është primare. Çdo kryq që ven ke numrat, lexohet ke lista e partisë që ke dhënë votë. Në rregull, po. Kjo që nuk mund gabosh. Po, vazhdo. Tani, në qoftë se krijohet një perceptim gare e atë e diun të partisë, populista kandidatit. Pra në qëse njeri ndan vot dhe partiz nga kandidati, është e vlefshme dhe vota? Po s'ka mundësi, o lagu, në qëse është ta lejoj fleta e votimit, po të në se numrat edhe partit janë në një vend, kurse fotografit e listës e partive është dikun tjetër. Pra i voton numrin ke partia. Numrin, a i mund të agapoj numrin. Jo partia socialiste, voton numrin ke partia. Numrin, ato rëmblason vetëm numrin. Partia socialiste plus një numër. Pra ka një libër dhe një fletë votimi. Libri rri aty, fleta shkon. Ajde, ajde. Tani, po. Pra edhe jeti kthehemi kësaj, ke kjo gara e brëndshme. Po. Se batoni thodhon që është një sistem që krijon ka dy parime. Sistemi çon edhe në perversitet. Po. Çdo më thon, po. Së pari, në qovë se kryot një perceptim gare, këto këtër ke pjesa filestare e listës, po. Njafton të lodhën ca dhe të marrin ca vota. Po. Okay? Dhe sa më shumë vota kanë marrë këto, aq më pak mbeten vota për këta tjerët, po. Për të mundur hersin. Po, në rregull. Pra, me zero vota fitoni këta. Po, si kur këta të marrin nga 1.000 vota... Më nëzirë pak të e listën e pëdës. Këtë të meqë e parë, është e pamë, le të marrin këta pasaj nga 8.000, nga 9.000. Atere, po këta që të marrin me një tjetër, merë listën e pëdës me që pëdëja ka liderin. Dhe njerë, lista e parë, pjesa kualifikuse e listës për një subjekt në një qarë... është po e se sigurt. Është shumë e avantazhuar dhe ata mrapa duhet bëjë shumë.